donesi Diana Zhivic, mirë se keni ardhë, dhe dosha. Mirëseardhja kryesore është për Ministrën e Re të Bujqësisë. Kryeministri Ramush Haradinaj është i sigurt se mori vendimin e duhur të hënën kur e emëroi Diana Zhivic në këtë post, ndonë se Beogradi lista serbe, atë quajnë serbe private të tij. Me siguri të njëjtë shefi i qeverisë përsëriti se nuk e heq taksën 100% ndaj mallrave të Serbisë. Shpresojmë sa më shpejt vjen dita kur anulohet taksa, pra edhe hyn fuqi marrveshjet e këtij lirë Kosovë-Serbi. Po për këtë nevojitet kontrata pra me gjithë kapitujt e vetë për njohje në reciproke. Haradina nuk u lëshua në kritika ndaj presidentit Hashim Thaçi, i cili thotë se taksa duhet pezulluar për t'i hapur rrugë dialogut. Kjo edhe si kërkesa Amerikës e Bashkimit Evropian. Presidentin e dushëm, edhe mendimi ti është me u respektue, s'po të s'kom nëjë komend. Ndërko, kryeqeveritari nxori hartën që si pas tje të regon sakt gjatësinë e kufirit me Serbinë. Janë 381 kilometër kufi, është kufi administrativ i Jugoslavisë dikur, Kosovë-Serbi. Këto të dhëna i thëtë se i mori nga Komisioni Shtetëror për shënjimin dhe mirëmbajtjen e kufirit. Ti trupi, qeveria i andau të martën bi 100.000 euro shtesë. Kurse e ka rigjetur personin që si pas kryeministrit Kosovari konvenon më së shumti në botë lëvizja kufive. Pikrisht ajo që ne e dim që është agjende Vladimir Putinit pra për me mbajt Ballkanin hapur. Në këtë paraqitje, kryeministri disa herë tha qartë se përkundër krezhvillimeve që mund të ndodhin, qeveria nuk e lejon krijimin një Republika Srpska në territorin Kosovar.